Rritet gjithmonë më shumë presioni mbi Shtëpinë e Bardhë për të shpjeguar përgjimet e Agjencisë së Sigurimit Kombëtar dhe se përse presidenti Obama nuk kishte dijeni për to. Vetë presidenti amerikan kërkoi një rishikim të gjitha përgjimeve të kryera jashtë SHBA-s. Drejtuesit e Agjencisë së Sigurimit Kombëtar dhe zyrtarë të tjerë pritet të dëshmojnë ditën e martë rreth orës 13:30 me orën lokale para dhomës së përfaqësuesve. Gjatë një interviste për televizionin Fusion, Obama nuk pranoi të përgjigjej pyetjes nëse kishte dijeni për përgjimet e Agjencisë së Sigurimit Kombëtar apo jo. Obama u shpreh se nuk kishte ndërmend të komentonte hamendësimet e bëra në shtyp për përgjimin e telefonit të kancelares gjermane Angela Merkel apo përgjimet e tjera në Francë, Itali apo Spanjë. Obama theksoi se operacionet e NSA-së do të rivlerësoheshin për të siguruar që aftësia tyre në rritje e përgjimit të mbahen nën kontroll. Sipas presidentit amerikan, jo çdo gjë që ata kanë mundësi të bëjnë, duhet me dojë mos ta bëjnë. Pas telefonatës së Obamës me kancelarin gjermane javën e kaluar, Shtëpia e Bardhë tha se SHBA nuk po përgjon apo do të përgjojë në të ardhmen telefonin e saj, duke ngritur pyetjen nëse një veprim i tillë është kryer në të shkuarën.